punën e pat filluar qysh nga vitit 2000, e tash e 22 vite pas Beni 1 SHPK ka arritur ta zgjeroj fabriken e prodhimit të çelikut dhe metalit. Me një hapsir mbi 2000 metra katror dhe me një staf të zhërë profesionistësh, punohet intensivisht për prodhimin sa më cilësor të produkteve. Ne e përpunojna çelikun, por puna e në kryesore është prodhimi dhe montimi i strukturave çelikut ose si njëtë ne konstruksioneve çelikut. Sa vëndor ekzekutojnë, pra punojnë? Kompania jo në kodë gjithsej 60 punëtor, por 40 janë këtu në prodhim dhe i kemi rreth 20 montira. A ka projekte të mëdha të cilat ju e keni marrë në këtë? Po, kemi mjaft projekte të mëdha që gjindet në CV-n tonë, por një fakt që është për më gëzu të këne është sepse kote fundit shumica projekteve janë për tregun evropian. Ndërkaq punën brenda fabrikës e bëjnë përmes pajisjeve robotike të cilat i takojnë teknologjisë së fundit. Naim Fazlia, punëtor në këtë fabrikë, ndan detaje për punën e tij të përditshme, derisa shton se kushtet e mira të punës u kanë lehtësuar për punimin e këtyre materialeve. Unë jam është si saldues, na saldojnë atë. Ka edhe, do me thonë edhe punëtor tjerë që saldojnë, ka që bojnë me premje, me shpumje, veç zakonisht unë bëj saldimi. Puna është shumë e mirë, si kolegë të gjithë bojnë a bashkëpunin me zvetit. Si për shumë, si me saldu, si kur me premje, si kur të bojnë punën për bashkët, e bojnë a të gjithë zbashku punën. Që e ndymojnë pajisjet që i keni këtu prapër? Po, pajisjet të të mira e në shumë, ko e në teknologjia, do me thonë teknologjia punit, kena aparata saldus me CO2, kena edhe aparat robot, që bënë saldimin robotik, e ka, do me thonë saldon 1 meter e 2, 3 e pandër prejnë heqë. Beni 1 SHPK ka arritur që përmes punës së tij cilësore të zgjeroj infrastrukturën e shitjes edhe për tej kufive.